Për të parën herë në 5 vitet e fundit, ministri i jashtëm turk do të jetë ende në Bruxelles për të marrë pjesë në një takim mjekësor të homologëve të tij të Bashkimit Evropian. Turqia ka qenë kandidate për NOBE-ja që nga viti 1999 dhe filloi bisedim me ta antarësimit në 2005-ën, por procesi për vitesh ndodhet në një fazë stagnacioni. Marrëdhëniet mes Ankarës dhe Bruxellit ndonjëherë kanë qenë të tensionuara, ku BE-ja është mbështetur tek Turqia për strehimin e migrantëve sirian, por ndërkohë është përplasur me të për shkak të përqasjes së Ankarës ndaj Greqisë dhe ishullit të Çiprës. Bruxelli ndërkohë ka shprehur shqetësim për respektimin e të drejtave të njeriut në Turqi, veçanërisht pasi grushti i dështuar i shtetit i vitit 2016 u pasua nga spastrime masive, që shënjestruan edhe kundërshtarët e qeverisë. Ftesën e BE-s për të marrë pjesë në takime konsiderojmë si kërkesë për dialog për sa i përket thirrjeve tona për të rivitalizuar marrëdhëniet me Turqinë, u shpreh një burim i Ministrisë së Jashtme turke për Agjencinë Franceze të Lajmeve AFP. Ankaraja shpreson që takimi së entes, ku ministri Hakan Fidan do të takohet me zyrtarët e lartë Europian, përfshi krye diplomatin Josep Borrell dhe komisionerin e zgjerimit Oliver Varhelyi, do të hap kanalet e dialogut. Të dy palët përfitojnë nga përmirësimi i marrëdhënieve përballë sfidave rajonale dhe botërore. Qëndrimi i qartë i Turqisë për Çiprin do t'i shpjegohet sërish palës europiane, vijoi burimi. Për sa i përket ishullit, BE ka kundërshtuar thirrjet e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për një zgjidhje me dy shtete. Territori i Çiprës, vend antar i BE-s, ka qenë i ndarë që kur forcat turke pushtuan në 1974-ën veriun e ishullit në kundërpërgjigje të një grushti ushtarak të nxitur nga junta, që atëherë ishte në pushtet në Greqi.